Vaksina kundër virusit human papilloma që mbron vajzat dhe gratë nga kanceri qafës së mitrës nuk do të jetë më vetëm për 13 vjeçaret. Nisur nga interesi I lartë, Instituti I Shëndetit Publik ka vendosur që mundësia për të vaksinuar të jepet edhe vajzave më të rritura. Paralelisht me vajzat që janë momentalisht 13 vjeç, po fillojmë edhe një fushatë vaksinimi për të gjitha vajzat që janë momentalisht janë 14 deri në 20 vjeç. Aplikohet vaksina e mërkut, gardazil, 4 valente, janë të 4 llojet e HPV-s që momentalisht I kemi në qarkullim në vendin të gjitha vendet e Europës. Tashmë udhëzimi I ri së bashku me dozat e vaksinës janë shpërndarë në të gjitha qendrat shëndetësore në vend. Do të jenë vaksinatore të çdo qendre që do të njoftojnë vajzat për paraqitjen. Çdo vaksinatore po shikon në regjistrat e saj të gjitha vajzat që momentalisht janë 14 deri në 20 vjeç, të cilat do të thirren gjatë gjithë vitit 2024, do fillojnë gradualisht të kryhet vaksinimi. Fillohet një herë me vajzat që janë momentalisht 14 vjeç, më pas me ato 15, 16 dhe në vazhdim. Të dhënat paraprake të Institutit të Shëndetit Publik flasin për aplikim masiv të kësaj vaksine tek vajzat 13 vjeçare. Tek vajzat 13 vjeçare aplikimi ka ecur shumë mirë. Kemi shumë bashki të vendit të cilat janë me 100% mbulesën vaksinale të HPV-s. Durrësi e ka mbi 86%, Tirana e ka rreth 8%. Duke ju referuar të dhënave të shteteve të tjera, ekspertët presin që në 10 vitet e ardhshme Shqipëria të njohë ulje të rasteve me kancer në qafën e mitrës. Shumë vende kanë mbi 10 vjet që e kanë përdorur dhe kanë parë rezultatet e tyre, ku kanë parë një ulje të konsiderueshme të rasteve dhe sidomos nuk ka patur vajza të vaksinuara që kanë qenë pozitiv më vonë me kancer të qafës mitrës. Prandaj ne rekomandojmë aplikimin normalisht kësaj vaksine, e cila është detyruar për vajzat 13 vjeç. Aplikimi vaksinës kundër human papilloma virusit në Shqipëri ka nisur prej nëntorit të vitit 2022. Ajo tashmë është një ndër vaksinat e detyruara në kalendarin e vaksinimit për Shqipërinë.